A Gjirokastra ka patur problematika me riadhësimin persona cilët se kanë pritur nga Greqia, pra këto kanë qenë tipike, nuk ka patur raste fasoneria, ka qenë me probleme sepse është mbyllur pra rreth një javë më parë. Kështu që ne do të jemi të fokusuar për kuptuar se cilët janë bizneset që të cilat pra janë bizneset të cilat kanë abuzuar, kanë shkelur ligjet, kanë shkelur rregullat, çfarë profili kanë ato, pavarësisht të çfarë shërbimi pra ato ofrojnë, përse nga pamje, duken si pra biznes cilat ndalohen sigurisht në mënyrë kategorike. Kam kolegun Piro Nase në këtë moment, Piro? Përshëndetje, Aida në fakt ka që një aksion i cili ka startuar prej mbrëmjes së djeshme duke vijuar dhe gjatë këtyre momente që po flasim. Aksioni ndërmban nga Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor, i cili është konkretizuar deri tani me masa administrative në 10 milion lekë të vjetra ndaj subjekteve të cilët kishin shkelur rregullat e funksionimit në kohë krize. Pra, rrjedhimisht janë tre subjekte të cilat sot në fakt janë dëshmuar me 10 milion lekë të vjetra. Një subjekt është në këtu ku jemi, pra në lagjen 8 meshkatorë, një subjekt tjetër ndodhet në lagjen Zinxhira dhe një subjekt tjetër në afërsi të zonës industriale këtu në qytetin e Gjirokastrës. Me lejen tuaj, Aida, në fakt unë do doja që të përcilja dhe të paktën dhe opinionin ose të paktën le të themi rezultatet që ka arritur drejtoria Inspektorati Shëndetësor Shtetëror, i cili në fakt gjatë dy ditëve të fundit të ka qenë shumë aktiv. Me lejnë tuaj do dohet të përcilja pra dhe mund dhe të komunikoni drejt për së drejti me të, shefin e këti inspektorati, zotin Edi Sinojmeri. Atëre, zotin Sinojmeri, juve keni vazhduar aksionet në teren, përsa i përket ndëshkimeve me masa administrative të atyre subjekteve të cilat kanë qenë, nuk kanë zbatuar rigorozisht edhe masat dhe funksionet që ka vendosur e qeveria shqiptare për mos qarkullimin dhe mos funksionimin e këtyre subjekteve. Po, si që dhe ju jenë në djeni, në ratë të parë kam i falenderim për ju dhe për gjithë opinionin publik qytetar të qarkë të Gjirokastrës, që kanë qenë shumë rigoroz në respektimin e masave paramendose. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor, me një koordinim perfekt të tre inspektore së përgjithshme, jemi 24 orë në teren dhe që nga dita e hanë, ku Gjirokastra me një vendim të qeverisë shqiptare u shpallë zone gjerbër, kemi marrë një aksion për masat parandaluse, ku përkatësisht në bashkëpunim të ngushtë me policinë e shtetit, ku gjej rastin të falenderoj dhe drejtues të saj në Gjirokastër, që janë njerëz të përgjegjshëm, kemi konstatuar par kafe të hapura me klientë brenda, ku janë marrë dhe masat administrative 3.000 milion lekësh të reja në mbrojtje të popullatës. Atëre, Aida, mund t'i bëni pyetje nëse keni... Sigurisht, po. Ku janë të hapura, ku kanë rezultuar të hapura këto biznese dhe me çfarë kapacitetesh, në çfarë zonash kryesisht? Dhe ju përmendët që janë lokalet, por ndoshta diçka më specifike, sa është numri atyre që kanë abuzuar? Po, aktualisht, sot kemi konstatuar që në orët e para të mëngjesit, rreth orës 6:30, 4 bar kafe dhe kryesisht në zonën e qytetit, në Gjirokastër, dhe në zonën e qytetit të Këlqyrës, brenda në Këlqyrë. Ndaj këtyre subjekteve është marrë masa administrative, ku janë gjetur me shkelje, me klient brenda duke konsumuar pijet e mëngjesit. Sa klientë janë bare, janë restorante, ndoshta në Këlqyrë apo thjesht bar kafet, dhe në dijenin tuaj, a abuzohet, a ka një lloj fenomeni ose keni denoncime se dhe restorantet po punojnë po me klientel për zgjedhur? Sa ekziston atje si fenomen? Uh,
si fenomen nuk ekziston tek restorantet, punojnë vetëm shumë pak, dy po themi pizzeri, vetëm me sipas urdhrit të ministrit të shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale me delivery dhe në dijenin ton, mbas informacioneve që kemi, këto bar që konsumonin sot ishin kryesisht nga 10 deri në 15 klientë brenda në ambientet e tyre. Vetë stafi juaj jeni të ekspozuar në fakt, sepse bëni një punë ku duhet që të verifikoni shkeljet në zona cilat janë problematike dhe lokalet konsiderohen tilla. A i keni marrë masat si shduhet? Po, ne jemi gjithkohë në teren dhe masat tona janë gjithkohë strikte. Ajo që doja të theksoja është që në pas të vendimit të qeverisë shqiptare, është vritur tash në pas forca me gati 5 institucione të përbashkëta, që se cili nga këto institucione do të ketë detyrat e saj specifike. Që nga dita e djeshme ne jemi në monitorim të drejtë të drejtë të gjitha subjekteve, kryesisht me ato subjekte që kanë risk të lartë, pra tek protokolli i kuq që gjendet te portali e Albania. Ne bashkëpunojmë ngusht me policinë e shtetit, me inspektoriatin e punës, me drejtorinë e transportit rrugor, me drejtorinë e tatimeve dhe me drejtorinë e inspektoriatit të punës në drejtimin dhe koordinimin e prefektit të qartë. Sot jemi në monitorim, dje kemi qenë në monitorim, jemi në një situatë ku po këshillojmë subjektet për të zbatuar gjitha protokollet që ka vendosur Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, dhe në qoftë se do të gjejmë shkelje të tyre, do të gjykojmë dhe për masa administrative sipas institucioneve të përcaktuara. Atëherë, zotë kriminal, juve gjatë ditëve të kaluara keni operuar dhe tek subjektet kryesisht tek fazoneri. Në këto momente që po flasim, a rezultojnë të qelura fazonerit që juve keni konstatuar me probleme? Ato problematika që ju keni shfaqur dhe i keni lënë detyra në këtyre fazonerive, a kanë funksionuar dhe i kanë përmbushur këto detyrime që ju e keni vendosur? Po, në përgjithësi ka fazone që ka dhe problematika, por jo të lojt, po themi të rrezikshmërisë së lartë. Ne para 15 dite kemi konstatuar në bas të protokollit të ri që doli, sepse protokolli vjetër e përbante distancën prej 1.5 metrash, në bas të protokollit të ri që doli prej ditës të rinjte, në bas dite, prej distancës prej 2 metra, ne kemi konstatuar në fasone që nuk e zbatonin këtë gjë, kemi këshilluar, kemi bërë një mbyllje të ndërmjetme dhe pasi ata kanë bërë kërkesë ankesën pranë institucionit tonë dhe ne kemi bërë riverifikimin e konstatuar që respektojnë distanca prej 2 metrash, kanë dezinfektuesët, kanë maskat, kanë torashkat, gjërat më të përgjithshme që marrin në pas të protokollit masat para takuese. Kjo funksionon vetëm në Gjirokastra, por se ka fasonëri dhe në përmet, ka dhe në Tepelen, ka dhe në Memalije. Ne po flasim për qarkun e Gjirokastrës. Kryesisht janë rreth 8 fasone të hapura në qarkun e Gjirokastrës, 6 prej tyre ndodhen në rrethin e Gjirokastrës dhe 2 ndodhen në rrethin e përmetit. Në Tepelen dhe në Memalije janë fasone të mbyllura aktualisht për efektin e tyre, jo për shkak të pandemisë. Po, ajde nëse keni pyetje. Jo, sa është për ta mbyllur? Sa është në total numri biznesëve të cilat pra janë evidentuar me probleme që nga fillimi, se duhet të më referuam asaj se çfarë ndodhi sot në orët e para të mëngjesit, por në gjithë situata ka qenë në lup është monitoruar dhe ka patur shkelje her pas here se jeni dhe disi të favorizuar, ju bëjnë problematikë sepse nuk keni shifra, pra Gjirokastra nuk ka persona me Covid dhe kjo besoj i bën komod por ju a vështirëson ju punën. Po, unë do të adriteksoja që masat parandaluse që qeveria shqiptare kanë dërmarë kanë patur një respektim dhe një bashkëpunim të përpik me qytetarët Gjirokastrit, të qarkut të Gjirokastrit, por edhe me subjektet e tyre. Si çdo vend ka dhe drull të shtrëmbër, por ne prandaj kemi qenë qarku më i paprekur sepse kemi qenë rigoroz në zbatimin e masave parandaluse,
edhe në zbatimin e gjithë akteve normative që qeveria shqiptare ka ndërmarrë, duke marrë dhe masat administrative me gjobë, gjithë të cilat në qarkun e Gjirokastrës tashmë bën 11 masa administrative për bar, kafe dhe restorante, dhe kemi dhe masa administrative kryesisht për farmacit, për masat mbrojtëse mas dorashka, por edhe për ato subjekte në tregje, në fruta perime, edhe në subjekte të tjera. Mirë, zëti Sremiro, të falenderoj, për gjithë asollën në vëmëndje.